Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe Emir. Mirë se u gjej. E mora një dhuratë prej mysafirit para prak. Edhe prej mysafirëve tjerë ka marrë një revistë, çka ka prej teje Emir? Çka ka? Ka diçka po se ka marrë me veti. E pres. E pres edhe masë e misionit. Mirë, e rëndësishme është njëherë mi marrë gjitha informacionet e duhura se çka na pret në Art Motion nga data 28 deri më datën 4 dhjetor, pra nga e hanja deri në të. Po kryet ka dalë muji. Shkoj muji. Shkoj muaj. Po. Qa kemi gjatë fillim fund mujit dhe fillim mujit të ardhë shumë? Të më përnë të mërkurën do kënish, është Unity, në ora 21, është një studim në dualitetin njëriut, e vëshojmë sot dhe pas mira vjetës, civilizim, njërzime, ende nuk mundet me jetu me njëri tjetërin qetë, për edhe për këndër avancime shkencore, fejës dhe më thonë edhe gjitha këto, prapë ne kemi diçka një luftë në mes veti. Kurse të djelën do kënë është një historie vërtet, është Alone Against Hitler, është një qift në Berlin i cili shpallin propagandën antinaciste në mënyrë shumë të veçantë, duke përhap kartolina dhe duke shkru aty propagandën. Ju zgatë kjo një dy vjetë kjo propagandë dhe pastaj zinën edhe ekzekutohen. Në doku 2 të premten është Brains in Danger, për gjatë 20 viteve bota ka vënë një rënje të IQ-s edhe një rritje të madhe të numrit me autizëm. Po hulumtojnë se, domethënë kemikale që ndodhen në objekte që na rrethojnë neve, po mundem me pas ndikim në fetusin para se me lindë. Shumë, e vërtet është. Kurse të martën në orën 21 është Winter's Tale, është histori për hutin e dimrit, edhe Lemingu është një brejt i cili shumohet në numër shumë të madhë, po edhe të rëgën hutin se qëfar roli ka në ekosisteme dhe i përdur këto brejt si ushqim. Në epizod të hanën edhe të martën në orën 21 është Bosch, fillon sezoni 5, një vrasje me një farmaci në Hollywood, qënë në ekspozim një mulli të tabletave të opioideve, edhe Bosch futet si agent i fshet për me zbulu, dhe më thonë, priardhën e këtyne tabletave. Të premten është premier seriali Chernobyl në ora 21, është në gjarje vërtet dhe të regën se qëkar fshiet prapa shpërthimit në termocentralin bërthamor në Ukrajinë që ka ndodhë. Në 5 epizoda jenë, për 5 javë dhe tjetë në epizod. Shumir. Në Prime, që është do të hanë e dhe të Prime të në ora 23, që do në dramin, do në thëmë kemi të Night Show me Jimmy Fallon, edhe të hanë në ora 20, jënë dy epizodat e The Real Housewives of New York City. Kalim të filmat. Po, me njëherë të filmat përshkojmë, me pas të qëfar filma kemi gjatë këtyre ditëve. Të hanë, duke fillun kënë në është Indemnity, bëtë fjallë për një ishë zjarë fiksi, cili bëtë ati të razohet kur a i pranë të vetës kërëzhjot e shëgruan ti të pajet. Edhe gjitha, dhe më thonë, provat të shojnë në dyshim se a i është vrasësi. Wow. Zhëndit aksion edhe thriller. Të premë të në ora 21 është Attack on Finland, pasi që festa e pavarësisë Finlandës ndërpretën nga një sulmë terrorist, një agentit i duhet me marrë vesh se kush qëndron pra pa sulmeve. Në Kino 2 të hanën... Po, që pa kemi kryesisht në Kino 2, qëfar? Është dramë, romans, po më varët përshka këtë timingut, që isë me film aksion, do thënë ma prime time që jenë. Dhe thëtë, po më shumë është të munalë. Po, ty, përse po, kësoj të herë, të hanë është Old Henry, një film aksion western, është pak thriller, sepse një fermer e gjenë një burë të plagosën me një shumë parash, edhe është në pozitë keqë, sepse një grupë i kaubejve po vinë me i marë edhe synojnë, ata thujnë se pretendojnë se paratjën të tjene. Edhe shko një luftë këgja marë latë. Kurse të premë të në organizatë është qesin Mavericks, është një djallë i ri, një surfer Jay, i cili mërvesh se një valë e madhe është ofër shtëpisë të ti, po para se mu me bo surf këtë valë ati du të putrajnu nga legenda Frosty Hesson, i cili Gerald Butler e lirë rolin e ti. Është një film i zhëndit biografi. Kurse në Kino 3, Tonën, In the Forest, është një, pas një otëthimi kampingu, një familje, do thot, këtë otëthim bëti të meshëm, kur një nënë do të me luftu me një pronar toki i zemëruar, i cili është të mshef diçka sekretë në tokën e ti. Kurse tajten, nora 21 shëri, i cili kalon nga praktisja kolegjit me punu si një kushtarak në Irak, i odhejshër vetëm nga dëshuria ti Emily, por pas këthim nga lufta me traumat e ti, a i këthejet në droge dhe krim. Dhe thot horror kjo. Horëm, krim, dram, treshë, pas ka premier, ka gjë ma shumë këtë javë.
shohim të framtën. Edhe të framtën është Horizon Line, është një qep i cili fluturon me një aeroplan të vogël privat, por me shkunjen e dorsën në një ishull tropikal. Pilotin e kap, domethënë sulmin e zemër, edhe këta e morën drejtimin e aeroplanit, po pas një dije qysh me ul aeroplanin. Këto çekën e përgatitur premierat e javës ardhshme për më shumë në rrjetet tona sociale. Faleminderit shumë mirë. Mersi, faleminderit për juve. Presim sot një javë na tregu se përveç Big Brother që i bie me fitunat të hanën tjetër, jo këtë hanë, pra të hanën e datës 5, çfarë tjetër do të kemi në platformën televizive numër 1 në vend. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Është koha tani për parashikimin e motit për herë të fundit të takohemi me Nitën dhe shohim se çfarë moti po mbizotron në Kosovë.